Të ardhurat nga turizmi për këtë vit nuk do të kapërcejnë vlerën prej 500 milion eurosh. Edhe pse vendi ynë i ka hapur kufin dhe nuk po aplikon masa të rrepta për të hyrë në tokën tonë, përsëri numri turistëve nuk krahasohet sipas ekspertëve me 10 vitet e fundit. Në një situatë të tillë, sipas operatorëve turistik, as miratimi i kuponit për shtetas si shqiptar nuk do të jepte zgjidhje. Për këtë vit jemi vonë. Tashmë ky vit është i djegur, ndoshta është ky momenti që qeveria duhet të mendojë se si të përqendrojë të ardhurat financiare të turistëve shqiptar brenda vendit shqiptar. Mund të themi që nuk mund të kapim as 25% të ardhurave të vitit të kaluar, shprehen operatorët. Normaliteti i ri po ndryshon dhe trendet e rezervimeve. Turistët e huaj që po vijnë, prenotimin e bëjnë në momentin e fundit dhe nuk bëjnë rezervë, dhe nuk bëjnë rezervime all inclusive. Sfida e Covid-19 sipas bizneseve turistike duhet të shfrytëzohet për të servirur oferta joshse dhe pse po ndodhe kundërta. Ka kënd vështrimi teorik, kjo duhet i rregullonte, por kemi parë që jo tek të gjithë ka pasur ulje çmimi. Nuk mund të thuhet abuziv, por nuk ka rënë me situatën në të cilën ndodhemi. Është një moment kthese dhe reflektimi për të gjithë industrinë e turizmit në Shqipëri, cila në vitet e fundit filloi të ndryshonte aspektin e thithjes së turistëve, duke lënë mënjan turistët mesatar dhe rritën çmimet për shërbimet e tyre, shprehën operatorët. As pandemia nuk mund të ndalojë çuditrat në çmimet e ofertave turistike. Nga agjencia turistike bëhet me dije se udhëtimet e vetme për turizëm të shqiptarëve janë drejt Turqisë dhe ai me një kosto shumë të lartë. Këtë vit oferta ka qenë 590 euro për person, ndërsa vitin e kaluar ka qenë dhe më e lirë, shprehën përfaqësues të agjencive turistike. Në total në 6 muaj në vendin ton kanë hyrë 63.4% shtetas huaj më pak ose përkthyer në shifra vetëm 781894 persona.